Horoskopi ditor, data 20 korik 2024, ju njohi me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 qenjat zodiakale. Për mos humbur asnjë zhvillim, bëni subscribe në Publialb. Dashi, vetbesimi juaj ju kthen në një magnet dashurie dhe të tregoni ambicie për veten tuaj nuk është arrogancë. Të praktikoni dhe studioni shumë pra njerëzve me influencë do të jetë një arsye shumë e mirë për të rritur profesionalisht. Njerëzit do të admirojnë talentin tuaj. Demi, po përballeni me një krizë ndërgjegjësimi dhe ndërkaq do të ndiqni zemrën nëse humbni punën. Kjo do ju bëjë shumë nervoz dhe është e padrejtë që të vuani nga sjellja e keqe e dikujt tjetër. Binjakët, edhe pse do t'ju duhet shumë kohë për të përballur me ndryshimet e minutës së fundit, do të jetë diçka që duhet të bërë. Ndoshta kolegët tuaj do të shtyjnë një takim dhe kanë për ta lënë atë për më vonë. Gafordhja, projektimi i një imazhi të rafinuar do të bëjë ylljen tuaj të shkëlqejë më fort. Nëse vetbesimi juaj nuk është i lartë, punoni me një specialist të folurit në publik. Luani, jeni duke pyetur veten për disa gjëra që janë duke u shqetësuar që nga fëmijëria. Disa të afërm dihet të kërcënuar nga këto gjëra dhe nuk ka nevojë të mbroni veprimet tuaja në lidhur me situatat e të kaluara. Virgjëresha, është koha të sqaroni të gjitha keqkuptimet me mikun tuaj të ngushtë, partnerin ortaku në biznes dhe çdo partner tjetër. Kohët e fundit keni ndjerë se keni qenë udhëkryq në situata. Peshorja, njerëzit duan të mësojnë nga përvoja juaj e cila është mbreslënëse. Edhe pse nuk e shikoni veten si profesionisti afirmuar, keni të gjithë specialitetin dhe përvojën e duhur. Akrepi, në vend që të mërziteni apo të mos mendoni për këtë gjë, situatat tuaj do të përballen egur me betejat, ndërkaq kujdes për çdo gjë që thuhet për emrin tuaj dhe mos lejoni abuzimet në asnjë mënyrë. Shigjetari, ju keni lënë pas dorë disa detaje të rëndësishme gjë e cila ju kanë çuar në për shumë gabime. Fokusoni aty dhe do të jeni në gjendje të korrigjoni këto gabime. Britsjapi, për të arritur famën dhe pasurinë dëshironi për të bërë një plan më praktik. Nuk mjafton vetëm kreativiteti i lartë, duhet keni aftësi teknike për të kthyer ëndrat në realitet. Shumë e rëndësishme të fokusoni tek puna. Ujori, bërja i miqve të rinj është një mënyrë shumë e mirë për të influencuar tek të tjerët. Në krau tjetër, mos keni frikë për të bërë aleance me njerëz të zakonshëm dhe do ju duhet të bëhet bashkëpunimi me njerëz të ndryshëm në të gjitha fushat e jetës. Mësoni se çfarë pëlqejnë dhe çfarë nuk pëlqejnë. Peshit, jeni lodhur duke punuar shumë dhe pa shumë shpërblim. Bëni gjithçka për të shmangur rezultatet katastrofale. Dhe ndërkaq jeni mërzitur shumë. Një mundësi e mirë do të vijë dhe duhet të prisni pak.